Ape që këtë del që këtuanin unë? A, aty del. Jo në Myslym Shyri, vlla. Pse, vlla? Më tmerroi Miri dje. Më tha do të zhduk. Miri më kërcënoi dje, më tha do të zhduk tani. Shiko. Se nuk dua jo të shaj e të bëj, vetëm për atë, për respektin, për... Aty më iku truri xhanëm, po... Shiko. Unë me tre kam bikur. E, e, po jo, e, po dëgjo. Që kur doli nga shtëpia, që bëm atë si parti aty brenda, në korridoret, me erdhi ma drejtovi gishtin në një mënyrë që nuk më pëlqeu fare, po prap unë e tolerova, se isha kajt ta kasoja në gisht. Ë, çfarë ke tash? Ë, ta drejto. E më thon ma çfarë? e? Të nesme vatëm në plaza, të në vatëm në plaza. Të në vatëm në plaza bëm atë që u bë e gjitha ajo, si parti, si... Edhe duke kënduar aty më tha mua, meshe me mua, e tha dhe ti dole vetë është të bënim ne ku di unë, kupton ti. Dhe dije, kishim post Big Brother, dhe ndoshta kish netur aty sa ynë për në skenë, kish zënë prit aty. Dhe ishte edhe Arber Ajdari edhe Monika. Dhe më ta marrëm të cigare. Edhe më thot mua, prapë se e kishte atë, ndoshta kishte ta fillonte atë. Po ti, tha, do më fillovi avazin që pse mbështetë Selinën ti dhe do më se duhet të çmendesh, kupton ti? Pavarësisht i thashëm çfarë ke Morgan? Po jo ti tha se që dy më të mirët ose se mbaj mend tani për Stinen dhe për këta që thashun. Po pa lidhje dhe i tha Arbi, po që fillimi i tha mo. Edhe Arbi i tha, o pa që fillimi stande në të 25 ditë. Që fillimi, që prime i dytë dhe ky ti the Miri dhe tani kot do më pa lidhje fare do më thënë, kupton ti. Tani ti, jo i tha, edhe i tha Arbi, i Liri ka qenë në mendimet e tij tha ka qenë konstant. Do më thënë, nxirr ma mua në një që kam thënë unë e merr Miri, jo, po unë kam thënë i Liri, i Liri, kot se çfarë më theshte. E thash dëgjo mor djalë. Unë që kur dola, thash sa dola nga biku, që të nesme piva kafe me një biznesmen edhe më tha do ta fitoj Seline, më the tash, kupton ti? Nga këto muhabetet si qanë, muhabetet e kafeneve njërën tjetër. Plus që ajo 23 vjeçare e përballovi e bëri punë edhe e mendova ore Selini. Ky tani u qa, kupton ti? Edhe unë e marr më njanë, i them që ore, po kështu kështu, e marr më njanë dhe i them për shpirt të nënës, dhe më tha një kështu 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 që dhe ky tani që të më vite mua si në siklet, i thot ati, ja thoj Albi tani që më the mua. E mua miku truri, thash unë, mos më çaj kar, po miku truri keq. Mos më çaj kari, miku truri. Unë edhe këto dy fjalë mbaj mend unë. Edhe kur dëgjoj që tha do të zhduk. Ça thoma një ça vështirë tash? Do të zhduk tha. Në sy të Arbit më tha dhe në sy të Monikës. Do të zhduk, më kërcënoi. Si bet? Prisje me 5. Prisje bre dakord, po. Qa dhe po e viti nga mëslim, mos nga mëslim se nuk do më marrë penk miri tani më të them. Mos o qesh. Oh, hyri, hyri. Po jo marrë penk miri tani, mos hyri këte.